Orientimi i maturantëve po ndryshon çdo vit në përzgjedhjen e degëve të studimit. Për këtë vit akademik, Fakulteti Filologjik, Universiteti Bujqësor, Artet, Shkencat Sociale, ato të natyrës dhe mësuesia kanë pësuar rënje të studentëve. Pozitivisht janë paraqitur degët e mjekësisë, inxhinierisë, IT-së dhe menaxhimit të biznesit. Dekani i Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë argumenton shkaqet. Ne kemi një rënje prej 7.8%. Pra nuk është ndonjë çudi, emigracioni bën të vetën. Çdo vit në moshën për të bërë student kemi më pak të rinj, por ka filluar të ndihet dhe efekti i rënjes demografike. Konkurenca bën të vetën. Kështu që ne e dim që ka degë që janë me përparësi dhe në rritje, sepse i kërkon tregu i punës brenda vendit dhe jashtë vendit. Pra zgjedhin informatik, sepse din që në informatik ata mund punojnë kudo, madje online, pa që nevojat emigrojnë. Universiteti Bujqësor sipas Instat ka 20% më pak student në vitin e parë këtë vit, por zëvendës rektori Kapaj ka shifrat e tjera. Instati publikon një shifrë 19.9%. Në fakt, realisht, shifra është vetëm 4% më pak të vit, ka një tendencë të rënje, edhe në vendet e rajonit ka një rënje të numrit studentëve të cilët duan të studionë shkencat bujqësore ndërsi. Ne nuk kemi pasur asnjëherë problem me numrin e studentëve që regjistrojmë në Fakultetin e Mjekësisë Veterinare. I marrim të gjitha kuotat që kemi. Ne nuk kemi pasur asnjë problem dhe nuk kemi me programet e studimit që ofron nga Fakulteti i Ekonomisë dhe Agrobiznesit. Kemi në fakt probleme me disa degë të Fakultetit të Bujqësisë dhe Mjedisit, të cilat nuk marrin interesin e duhur nga maturantët. Disa prej këtyre degëve ne i kemi edhe pezulluar, në fakt nuk janë aktive. Sektori i bujqësisë në tërësi ofron tregpune, madje në disa sektorë specifik nuk plotësohen nevojat. Nga kontaktet që kemi me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, agjencitë e tyre të pyjeve në rrethe, kërkojnë vazhdimisht specialist pyjesh, pra të diplomuar me diplomë universitare, dhe ne e kemi të vështirë të rekomandojmë sepse nuk kemi. Deri tani numri ka qenë i vogël. Maturantët e këtij viti arsimor janë në fazë konsultimesh para provimeve. Paralelisht fakultetet kanë nisur fushatën e prezantimit të programeve për të tërhequr sa më tepër studentë.